Kotopamje janë të vetëm një nga 4 objektet shkollore në Ferizaj që janë pajisur me panele solare. Gjimnazi Kuvendi Arbrit, Shkolla Jeronim Derada, Gjon Sereqi dhe Qerdhja Ardhmëria tani më do të mbulojnë vetë një pjesë të shpenzimeve të energjisë elektrike. Zëdhënësi Komunës së Ferizajt, Selim Arevci, tregon se shkollat u pajesën me panele solare pas fitimit të projektit nga Bashkimi Evropian së bashku me Komunën e Qajirit. Para një viti, Komuna e Ferizaj së bashku me Komunën e Qajirit patën aplikuar si komunë lidere Komuna e Ferizaj, patën aplikuar në fund të IPAS, respektivisht e kategoria apo programi Cross Border, e cila rrjedhimisht edhe menaxhohet nga zyra e Bashkimit Evropian në Republikën e Kosovës, dhe pas pjesës së parë të bashkimit projekt apo pjesës narrative që kemi pasur, dashti Zoti ka lëj pjesa e konceptu notës, dhe më pastaj edhe pas një filtri të gjatë që ka bërë zyra bashkimit Evropian, edhe faza e dytë apo full application si quhet, pati kaluar. Dhe kjo ishte një projekt inovativ se përket Komunës së Ferizajt, që është punuar bashkërisht me ekspertët që i kemi edhe jashtëm që vin nga kjo fush, dhe ideja ka pasindur dhe më thënë zbashku me Komunën e Qajirit, sepse kategoria Cross Border kërkon partneritet dhe ajo për atë është dhe thirja, partneritet përbashkët me një komunë rrejtë kufitare që është në këtë rast Komunën e Qajirit, dhe zbashku dhe më thënë pato vendose që ta aplikojmë për thirjen sa i përket Bashkimit Evropian në kategorinë dhe më thënë për panele solare. Ishte komunat e vetën, dhe më thënë që i përket paneleve solare, dhe ishte inovative se i përket së i fushë tek Bashkimi Evropian, dhe deshti Zoti, dhe më thënë, dhe falë profesionalizme që e krijuan dhe e bëm zbashku me ekipën ekspertëve, kaloj ky projekt. Si pas studimit që kanë bërë ekspertët, pritet që këto panele të kursejnë deri në 95% të energjisë elektrike. Projekti ka të bajtë më thënë me vendosin apo me instalimin e paneleve solare në 4 objekte mësimore. Këtë rast jemi në njërën nga shkolla përfituese të këtij projekti, si që është Derata, pastaj Kuvendi Arbi shkolla mesme, dhe shkolla filore Gjon Sereqi, dhe kemi Qerdhën publike Ardhmëria tek rruga e Vertopallit. Për pos vendosin e paneleve solare, apo instalimit e paneleve solare, projekti ka parapar edhe ndrimin e poçave elektrik, sepse dihet që në këto objekte ka pasur poçat të stërvjetruar elektrik, dhe rrjedhimisht kjo ka shërtuar edhe një kostë më të lartë të energjisë elektrike, dhe si pas për logaritjes që kemi bërë zbashku me ekspertët, dikon në 4 objektet zbashku, Komunës e Ferizajt dhe bugjetit normalisht dhe tyne shkollave, i ka kushtuar dikon 150.000 euro si faturë vjetore. Dhe si pas, gjithmonë po thirrem, si pas ekspertëve, ata kanë bërë një falloj studimi të quj, dhe kanë thënë dikon që 95% do të kursejet energji elektrike, dhe kjo falë dhe më thënë edhe motit të mirë që mretron në vendin tonë, dhe si që përshjet edhe kjo muaj po mretron me djelë, dhe normalisht është plus sa i përket energji së ripërtërshme apo paneleve solare. Aja shkallën cekët është që shumë shpejt pritit të bëtë edhe inaugurimi i këtyne paneleve solare, normalisht do të bëhet me ceremoni nga zyra Bashkimit Evropian. Tani lejoni të falenderoj edhe një herë për bashkëpunimin që kemi pasur deri tani me zyrën e Bashkimit Evropian në Republikën e Kosovës, dhe pritet domethënë të jetësohet ka fillimi apo mesi i nëntorit pritet të jetësohet ky projekt. Viteve të fundit shteti i Kosovës është kthyer ka energjia alternative, siç janë edhe panelet solare, në mënyrë që të gjenerohet energji dhe të mbrohet mjedisi.